Sistemi adresave ishte në fokus të një takimi të zhvilluar nga Prefektura e Lezhës. Prefekti Gjergj Prendi ishte i ashpër në këtë drejtim, duke ju kërkuar të gjithë institucioneve që në mënyrë urgjente të nisin punën, duke thënë se është një iniciativë shtetërore dhe jo politike. Adresa çdo personi, e imja, e kujto prej nesh, është domosdoshme. Dhe ne këtë duhet ta korrigjojmë urgjent. Për këtë aksion, le të themi, urgjent, kam biseduar edhe me faktor politik, absolutisht janë të gjithë dakord. Pra nuk është një iniciativë politike, është iniciativë shtetërore, institucionale. Ku do marrin pjesë? Në ndërtim me prefektin, të gjitha bashkitë, drejtoria policisë, zyret e gjenit civile, drejtoria e hipotekës në të tre bashkit, drejtoria ujësillësit, drejtoria OSHE-s, dhe janë të gjithë të detyruar. Prefekti Prendi ka dhe një paralajmërim për drejtuesit e institucioneve që nuk i përgjigjen thirrjes së tij. Sesakt për çdo rezident në Republikën e Shqipërisë dhe konkretisht në qarkun e Lezhës. E gjitha kjo do të bëhet në drejtimin e prefektit, drejtorit policisë, punëtorëve të policisë të zonave, punonjësit e gjenisë civile. Ne do të kemi adresa për çdo njeri, për çdo subjekt, qoftë dhe ata që janë me qera, mund të ketë edhe subjekte private që janë pa adresë. Pesja qytetarëve me adresat e sakta ka qenë një problem i hershëm në vendin tonë, ndaj edhe kërkon një punë gjithpërfshirëse në zgjidhjen e këtij ngerçi.